ndikeshme në lirësisë. Nuk duhet të sjell vetëm një mendim. Lirësia është ajo që vjen te ne. Është paskajorja e hequr apo jo? Është thon pasdore gegnishtja. Është një akt kuptimi. Që nga dokumentet e para të shkrimit të gjuhës shqiptare deri te epoka e lindjes kombëtare, domethënë për më tepër se 4 shekuj kemi fare pak përkthime në gjuhën shqipe. Dhe ato janë përkthimet e librave fetare, të bëra për nevoja fetare, kryesisht në ndikimin apo me kërkesën e institucioneve fetare. Por megjithatë nuk mund thuhet se këto përkthime kanë luajtur ndonjë rol në zhvillimin historik të letërsisë shqipe, as që kanë frymzuar rryma drejtime, as që e kanë shpjeguar procesin e zhvillimit historik. As që e kanë quar në drejtimin e letërsisë evropiane letërsinë shqipe. Ato ishin përkthime, mbi të gjitha me rëndësi historike shkrimore në kulturën e popullit shqiptar. Në epokën e rilindjes kombëtare, sidomos në etapën e saj të parë, deri te lidhja shqiptare e Prizrenit, vazhdon përkthimi i librave fetar në gjuhën shqipe, por tani, në radhë të parë përkthimi i librave të shenjtë, i Biblës dhe i Kuranit. Vetëm nga fundi e epokës së rilindjes në gazetat dhe revistat e pakta në gjuhën shqipe dhe në përmbledhjet e rilindësve butohen disa përkthime apo shtate vjershash, fabulash dhe prozash, kryesisht nga letërsia antike greke e romake, letërsia italiane dhe letërsia franceze. Butimi i ndonjë përkthimi si libër është tejet e rrallë. Veprimtaria përkthyese si një veprimtari organizuar dhe e përhershme edhe në epokën e rilindjes kombëtare mbetet institucion kulturor i panjohur në letërsinë shqipe. Në periudhën vijuese pas romantike të letërsisë shqipe, të shtohet numri i përkthimeve në gjuhën shqipe. Në vitet 30 të shekullit 20 zhvillohet jetë shumë gjallëruese mendore, sidomos në kryeqytetin e shtetit të ri, në Tiranë. Mund të verehet se lexohet apo madje përkthehen edhe veprat të shkrimtarve, filozofëve, shkencëtarëve, publicistëve të pjesës së dytë të shekullit 19 apo të 10 vjeçave të parë të shekullit 20, trajtesa dhe sprova Freudit, Durkheimit, Nietzsche's dhe e shkrimi politike si e shkrimi Atatürk-ut dhe e shkrimi Benito Mussolinit me parathënjit e Ernest Kolicit. Për pos poezisë së poetëve antik, grek e romak të renesancës të klasicizmit e romantizmit, tani du të përkthehen edhe vjershat e Baudelaire-it, Verlaine-it, Carducci-t, por edhe prozat të Prosper Mérimée-s, Alexandre Dumas, Selma Lagerlöf-it, Mark Twain-it, Guy de Maupassant-it, Luis Pirandello-s, Oscar Wilde-it, shkrimtarve amerikan, rus, madje edhe të Maxim Gorkit, e të tjerë. Por megjithatë, veprat që përkthehen dhe veprat që lexohen në vitet nërmjet dy luftrave botërore dhe sidomos gjatë luftës së dytë botërore, mund të supozohet se pak a shumë ndikojnë në shpejtimin e procesit të zhvillimit të letërsisë shqipe, duke u afruar atë sadopak më shumë se letërsia e lindjes kombëtare, procesit të zhvillimit të letërsisë evropiane, domethënë procesit të zhvillimit të letërsive të mëdha evropiane, franceze, italiane, angleze, gjermane dhe spanjolle. Pas luftës së dytë botërore do të bëhen shumë përkthime në gjuhën shqipe. Veprimtaria përkthyese tani është veprimtari kulturore e organizuar që financohet prej institucioneve shtetërore. Në këtë kohë bëhen përkthime jo vetëm prej letërsive të mëdha evropiane, prej letërsisë antike greke dhe romake, prej letërsisë së renesancës, prej letërsisë së klasicizmit e të iluminizmit, prej letërsisë së romantizmit e të realizmit, por edhe prej letërsive të popujve të vegjël evropian dhe prej letërsive të kontinenteve të tjera. Me kriteret që nuk mund të quhen se janë në kundërshtim me ideologjinë e doktrinës së realizmit socialist, në shtëpitë butuese në Shqipërinë shtetërore do të përzgjidhen veprat që do të përkthehen.
Këto kriterje nuk do të bëhen pengesë që të botohen veprat e shkrimtarëve të mëdhenj botëror, të Eskilit, Sofokleut, Euripidit, Lukrecit, Ovidit, Virgilit, Dantes, Petrarkes, Ariostos, Shakespeare-it, Cervantes-it, Voltaire-it, Rousseau-it, Racine-it, Corneille-it, Molière-it, Rabelais, Victor Hugo-s, Lamartine-it, e të tjerë. Përkthyes të tyre do jenë poet, prozator, publicist, e gjuhëtar të njohur, të shkolluar në botën e huaj, kryesisht në Itali, në Austri, në Francë, që njihnin për mrekulli jo vetëm gjuhën antare në cilën bëheshin përkthimet, por edhe gjuhët prej të cilave i bënin përkthimet. Emisioni i sotëm flet për artin e përkthimit dhe specifikisht për artin e përkthimit letrar. Në pjesën e parë ju ndoqët një insert i cili shpjegoi më së miri se si ka ndodhur dhe se si ka evoluar përkthimi në gjuhën shqipe që nga kohët e hershme dhe deri më sot. U përmendën gjithashtu edhe disa nga përkthyesit e parë dhe përkthyesit më nxë në gjuhën shqipe të veprave më të mëdha dhe më të rëndësishme që janë sjellur deri sot në gjuhën shqipe. Gjithashtu në vazhdim ju do të ndjekni përsëri disa intervista në lidhje me këtë pjesë, në lidhje me historikun e përkthimit në gjuhën shqipe. Ai që merret me përkthimin e gjuhës shqipe, letërsisë shqipe, ai duhet ta ketë parazgjithash në mendjen e vetë se përkthyes si Vrioni, si Noli, si ata përkthyesit e parë të veprave të Biblës dhe të dhe në fund fundit edhe si Don Simon Filipa, si përkthyes në Shqip, do më thënë, kanë kriju një histori për të cilën ne mund të mburremi prej përkthyesve bashkohor. Unë normalisht se nuk do të jepja aqë vlerësime se nuk jam i thirrur për këtë gjë, por më pëlqen shumë përkthimet edhe të Plasarit, edhe të Grontufs, edhe të përkthyesve veçanërisht në ishë Jugoslavi ka pas shumë përkthyes të mirë prej gjuhës serbe, gjithësisht kroate, bosnjake, malazia, se se i quen sot, për dikur e quen serbo-kroate, në gjuhën shqipe, i tili ishte Esad Mekuli, i tili ishte Gjeto Leka, edhe kështu më radhë. Dhe më thonë, është krijuar një histori, për fatë keqë, nuk është bë një monografi e përkthyesve, nuk e kemi një historik të shkruar të përkthyesve, ose s'paku unë nuk e njoh, dhe tjetra që më mungon mua shpesh, është se përpos disa shënimeve që i kam gjetë prej Agrontufës dhe prej përkthyesit tjetër, po e kam në tru emrin e ti, shumë pak kemi kësa shënime, gjithësisht punime të mirë fillë të tradukologjike, në më thënë të shkencës e përkthimit, ku përkthyesit me eksperiencë do të japshin udhësime për këthysve tri, gjithësisht jo tri, por të jetë një bashk veprim, një bashk bisedim në mes të përkëthysve për përvojat të ndryshme të përkëthimit. Një përkëthys i mirë ka fatin që mu ba shemë për brezat e ardhshëm, se më thamë. Një përkëthys i mirë si Pes Gjeqi, apo Petro Zhej, apo Gjon Shlagu, që për mu këte janë është tre kanëshë, si më thonë, që i formonë atë, për thonë, perfekcionin në majën në përkthimet letrave në Shqipë.
këto duhet marrë si shemo, së po thamë vetëm këto, normal, ka allë tjerë, shu që kena një tradit, një farë traditet, në gjatë historisë tonë të Trazume, këto janë ato që duhet njëken, edhe në fakt janë për më njëkë, se s'ke kush është, s'ashtë kush tjetër, përveç këtyne, edhe dizajnëve tjerë, po këto janë një treshe simbolike që shu që kanë njëkëse vetë, më thamë. Pra në rrugën e tyne, në aspektin estetik, intelektual edhe shpirtënor. Janë, se më thanë, maja, drejt duke arrit Shqipja. Dhe këtë rëgën që Shqipja është vetë, është gjuhë autoktone, se më thanë. Me sjallë Dante në Shqip, nuk është pak. Me sjallë Shakespeare në Shqip, se që ka ba Noli e tjerë, më dhe ma vonë, nuk është pak. Këtë vërtet thënë, se më thanë, për vërtetësin e Shqipës, edhe është një stimul, një motivim për përkthyst që e një nga cmimin, se duhet e një nga cmim të mrandshëm, e para kërët, një loj thirjet pra të mrandshme për me përkthy. Atëherë, në që ose e një do shikosh kush janë përkthysit. Themelusi, pa dyshim, ne duhet pranojmë është Kristoforidhi. Ma dje me eksperimentin e ti të matë që pavarësisht se ishte fjala për tekstet të shenjta të themi, për ungjit ose pjesë të dhjatës të testamentit. Kristoforidhi bëri sprovën unikale në Shqipëri që ti përkthente edhe në gegnisht dhe në teskrish. Pra ka qenë një vullnet shumë interesant i Kristoforidhit që ka themeluar të tradit dy fishe dhe mund ta konfirmojmë dhe një rrugë tjetër që Kristoforidhi ka dhe në një vepër të vogël letrare, si që është Gjaju Malësorve, që është në dy variante, dhe në toskrish dhe në gjegnish. Ma dje mirëfili është në tre variante, sepse në 51-shin është botuar varianti dysh me faqe të balafaquarat, konfrontuara, por Kristoforidhi të besoj të Kalbania e Konicës ka dhe një variant të Shqipërisë mesme. Pra, kemi të bëjmë një rast genialiteti të ndërgjegjësimit një përkthyesi për situatat e atërshme të gjuhës shqipe. Shpesh Kristoforidhit nuk i përmendet ky kontribut, po të llogarisim që nga gjuha e Kristoforidhit kanë dalë mandej grupi ose shkolla të themi e Stambollit, Naimi, Jani Vreta, Pashkovasa, jo më fal, Pashkovasa formalisht mund të quajmë Stambollin, pa autorët e tjerë që krijuan tekstet shkollore, poezi, tekstet politike, si tekstet e Sami Frashërit, të gjithë kanë dalë nga Kristoforidhi, janë nxënës të Kristoforidhit dhe përmendim Nolin, sigurisht Nolin e përmendim për nivelin e kryeveprave, po dhe Noli, më vonë se sa të themi grupi i Stambollit, po them grupi i Stambollit, shoqëria e shkruajturit shkrojnë Shqipe, etjere, etjere, nuk ka rëndësi terminologia. Noli është mjaft me i vonët, po edhe Noli në një farë mënyre ka dalë nga Kristoforidhi. Pas në pishet. Hapi parë të cilin ndërmerr një përkthyes është përzgjedhja. Përzgjedhja materialit të cilin ai do e përkthej. Ka disa mënyra. Disa zgjedhin materialin, japin përparësi materialit, pa patër nevoj të njihen mirë me autorin. Disa i japin përparësi autorit dhe nuk ka rëndësi për të materiali i cili është shkruar nga ky autor. Përkthimin letërsisë e kam filluar në moshën 16 vjeçare dhe botimet e para i kam kur kam qenë 17 vjeç. Sot nga një urit e mija të sot me nga përvoja e quaj një aksident të pa dëshirushëm, sepse njeri u kupton që përkthimi do një formim kulturor sa më të gjerë, sa më të thellë edhe. Por gjithsesi duke qenë që ju e dini, unë kam filluar duke përkthyer poezi, ndoshta poezia lidhet më shumë me ndjenjën, në atë pikprerjen e artit me shkencën që është përkthimi, përkthimi poezisë është më shumë artë se sa shkencë, kështu që le të themi që lejohet. Pra ka qenë
edhe nga vetë specifika që kam filluar duke përkryer poezi, ka qenë dashuria për letërsinë, dashuria për poezinë, ambicia ose sfida që këto gjëra që thonë kaq bukur në një gjuhë tjetër, mund të thuhen po kaq bukur edhe në shqip. Ka qenë një besim i madh te gjuha shqipe, pa asnjë dyshim, edhe nga vlerësimet që kam pas marr atëherë dhe qoftë nga fakti që duke qenë gati adoleshent mi botonin, besoj që kam pas arritur diçka. Çështja e përkthimit është një dukuri mjaft e ndërlidhshme dhe si e tillë e përcjell krijuesin letrar. Pa marr parasysh se do të mirret në mënyrë të vijushme me përkthimet letrare apo do të shërbej përkthimi për punët e veta. Unë me qenë se këm baruar studimit pas universitare dhe doktoranturën e këm baruar në Universitetin e Zagrebit, vetë vetiu kam qenë i detyruar të mirë me përkthimet e teksteve të ndryshme që i kam shfrytzuar në tezën time të magjistraturës dhe të doktoranturës. Dhe pastaj, pak e pak, të më thonë, kam qenë i detyruar edhe të kthejmë teksteve të ndryshme dhe punimet të ndryshme që duhet i shfrytzoja edhe tekstet letrare, të mirëthillta, të mund tekstet poetike, pos mendimet të ndryshme teorike dhe interpretimeve të veprave të ndryshme. Po kanë dashnia për letërsinë në rrallë parë, ajo që është piknisja. Unë thjesht kam provu, kam thënë që me vedi pse jo, po përkthej. Edhe, sidomos duke u nisë nga fakti që dosha me kuptu tekstin më shumë, e duke në se është gjuha non shqipja, kishat një të smimi në mëndësëm për me këthu në Shqipë diqka që kisha lexu, që kisha shiju, edhe një arsye tjetër kryesore ka kënë që të kënë se përkëthimi është pra një loj uret mes dy kulturave, po thonë e gjermanisht në këtë rest. Unë kam dasht me nda atë gjo. Kam dasht me nda shijen që unë kam pas lidhë me atë tekst, me Shqipë folës, me dashamirës letërsijit, për përcjellë disa vlera, si më thonë, estetike, shpirtënore, intelektuale në Shqipë. Kisha nevoj edhe të dëshmoja se disa nga krimet e hershme të letërsisë gojore të popëve të ndryshme mund të përktheshin në gjuhën Shqipe dhe të ishin me interes si tekstet e tila për publikun tonë. Në një qastë, gjatë kërkimive të ndryshme që kam bërë për epikën gojore, sepse unë në vitet e tëra një marrë me studimin e epikës sonë gojore, me shdashur dhe më thonë të kërkoj tekstet e ndryshme të lashta, se këngët krishtnike janë ato krijime që na afrojnë me traditat e lashta të letërsive të tjera, dhe në këtë kërkim, faktikisht, ndesha edhe në epin e Gilgameshit, që, si mas të dhonave që i kanë thonë të tjiret para meje, është një nga vepat e hershme dhe manë më të plota që njihën dherë me sot në historiku në letërsisë së shkruar, dhe që e lidhe, pa dyshim, në mënyrë të pandërmjeme me vetë objektin që shurtoja me epikën, sepse nevoja që këngët krishtnike shqiptare ose teksti këngëve krishtnike shqiptare të parafrohet ose të afrohet me tekstet e traditave tjera epike ishte i domosdoshëm edhe të vënte përballë nevojës që të përktheheshin ato tekste për t'i krahasuar. Edhe këtu është faktikisht burimi i punës sime. Pranaj se kam një simpati parimore për viktimat e diktaturës, për autorët e përnjekun të anatemume mos përfillon, mirë pa prioritet ka pa tjetër teksti letrar. Unë përkthej vetëm tekstet që më pëlqejnë, me cilat kam një afinitet të brendshëm dhe cilat më joshin me i përkthyn gjuhën teme. Këto janë kritere krejtësisht subjektive, nuk besoj te kritere objektive. Kush shkruan a flet për kritere objektive, mas shumti, fjalën e ka për kritere qesharake si numri i tirazhit, numri i përkthimeve dhe i çmimeve letrare, sidomos jashtë. Domethënë, e ka ndërmend suksesin e autorit. Nuk më intereson nami i një autori, por vepra e tij. Angazhohem për veprat Martin Camajt, Frederik Reshpjes, Kasem Trebeshines e tjerë, masi ata, si mas meje, meritojnë që të njihet me ta dhe lexuesi jashtë Shqipnisë.
edhe atëherë në kohë vështira në përgjithësi gjithmonë kam zgjedhur vetë. Sepse kam pas bërë punë të tjera, kam pas punuar në një redaksi, kam punuar që shumë herët para se të më mundësoj kur nuk më lejoj të vazhdoja studimet e larta, kam punuar korrektor letrar, pastaj kam punuar redaktor i përkthimeve. E quaj fat edhe atë punë, dhe ato lloj pune i quaj fat sepse më kanë mësuar me të themi me të fshehtat e gjuhës, me teknikat, me aftësitë e përdorimit të gjuhës shqipe dhe me të shkruarit pastër të gjuhës shqipe. Dhe ajo më ka mundësuar që të zgjedh gjëra që më pëlqenin vetë. Për shembull, ashtu kam pas zgjedhur poezitë spanjolle, vite me radhë, shumë vite që dikur u përmblodhën në antologjinë e madhe të 19-s, poezia spanjolle shekullit 20. Ashtu kam zgjedhur dramat ose tragjeditë e Lorcës, një u botua, një subotua, u botua në revistë, pastaj një tjetër në një përmbledhje të dramaturgëve bashkohorë, dy tjera janë madje kanë mbetur pa botuara. Ashtu kam zgjedhur Cortázarin, Márquezin. Sigurisht mbas 19-s kur kam pasur kohë se dëshirë ose vullnet, kam pas qenë dhe krejt i lirë, nuk ekzistonte më pengesa që do ma pranojnë, as do ma pranojnë, do ma botojnë, e dija që botimi ishte i lirë tashmë. Përgjegjësia është krejt spontane, e para i herë nuk duhet më pëlqy diçka, duhet më shiju, duhet më ndonjë lidhin me të. Kështu të paktën funksionoj vetë, ka për këtë që funksionojnë në forma nga më të nëmishme. Pa tjetër duhet të kemi një lidhje me veprën, një lidhje për te i së me thanë emocionale, si jo vetëm emocionale. Pra një lidhje që është mund me e qurë dashni, si me thanë. Kja është, si me thanë, piknisja, jam për me përkthy diçka, edhe për me përzgjedhë gjë. Me fjalë, përzgjedhja, së mund thëmë që e baj vetë përzgjedhjen në momentet caktu me më përzgjedhë ajo mu, vjenë, si me thanë. Edhe kjo no, është një, no është në gjarja e mërëndshme. E të pasë për asu shkytë atëherë i hi punës njërën ma të natyrshme të mundshme, pa ba një loj kontratet me një shpi botuse caktu me tjere. Unë thjesht, si më thanë, i futën punës, punoj, edhe ose ndaj gjatë kohës që teksti është, si më thanë, në përpunim e sipër e tjerë, atëherë mund të diskutohet, mund të flitet me dikën edhe krejt, edhe e mjë spontane bile mund të bëjë, si më thanë, një kontratë në përkur, asë herës kanë bëjë gjanë me përrosi, si më thanë. Ashtë mase domosdoshme që të përkthehen romanet më kvalitative që i ka një kulturë në një kulturë tjetër. O, po thëmë romanet, po prodhimet letrare më të mira që janë prej një kulturë në një kulturë tjetër. Pse? Në një personalisht, unë i kam bu vetës i detyrë të bëj një urë të mes të këtyre dy kulturave, aq pak të njohura për njëna tjetërën. Ndonë se për letërsin, për gjuhën, Shqipe janë interesuar shumë gjuhëtar, lingvist të fillim shekullit të 20, sloven, emrat më të mëdhej të tyne, të flasin për shembull për Franz Miklošić, që ka qenë sloven, Rajko Nachtigal, Matija Čop, edhe shumë të tjerë. Kështu që unë e kam një përgjegjësi edhe morale ndaj aty me njerëzve që janë marrë me gjuhën dhe kulturën time. Si bëhet përgjegjësia? Zakonisht duhet të lexohet shumë, të përcillet letërsia, si ajo prej të cilës gjuhës aty që prej gjuhës originalit, por në anën tjetër të përcillet edhe trendi i letërsisë në gjuhën e përkthimit. Pra, dëshira ime është që t'i prezantoj lexuesit shqiptar prodhimet më të mira të letërsisë slovene dhe anasjelltas për lexuesit sloven apo do një lexuesi tjetër të ish territorit Jugoslav në prodhimet më të mira të letërsisë shqipe. Zakonisht në
vitet e socialismit, vitet e komunizmit, si kënej, ashtu edhe andej, janë bërë përkëthime se nuk kanë pas kriter letërsin, artin. Kështu që shpesh në ka dalë se vlerat, gjithësish gjysmë në vlerat, apo pseudo vlerat, e kulturës sonë janë përkëthyve në letërsin, në gjuhë tjetër, vetëm e vetëm për arsye se dikush ka qenë një shkrimtar i vogël e politikan pak më i madh. Dhe në atë mënyrë janë prezentuar gjysmë vlerat ose pseudo vlerat tona si vlerat më të larta. Kështu me këtë përkthime, me përkthime të tilla është bën një dëm i madh letërsisë shqipe, kështu që mundohem që në atë mënyrë ta bëj një kapërcim dhe një përmirësim të asaj gjë. Para së gjithash, në relacionin slovenisht-shqip dhe shqip-slovenisht, pasi që për fat të keq jam ndërpërkthyesit e vetëm apo i vetmi aktiv që merret me këto dy gjuhë. Meqense tani kam përkthyer tek libra nga frëngjishtja dhe të gjitha janë tek shtëpia botuese Bucukun në Prishtinë, në këtë moment nuk është Anila ajo që i përzihet, normalisht është një komunikim shumë i mirë me botuesin, por ai më qenë se boton librat e mi atje dhe një stilin tim të shkruarit, ai ka i përzjedh ose mi propozon, por në moment ja, i pranoj sepse shoh që është, e kam direkt lidhjen me tekstin. Ato postime që bëjnë më shumë në klasikë që më përqenë mund, ose autor që më bëjnë kise krejtësisht në Shqipë, si shumë kemë për shumë Fante ose Cormac McCarthy, më përqenë shumë klasik e Indian American, në vanë që gëtë njëzë, që në Shqipë janë krejtësisht ose shumë pak të përfaqësuar, për shkak se nuk është kuptu që mas francesëve dhe mas rusëve në tesin e madhe kënda Amerikanët. Po të një të njës prej njës pare mapa. Në Shqipërinë ka rritë në penetru edhe në Hemingway, që nuk është në matë mëjtë. Amerikanëve, ose ka penetru Jack London për shumë pak në romanet e timet e në sociale. Një temë për të diskutuar është edhe nëse gjuha standarte arrin pandimin e dialekteve të sjellë një vepër të madhe, një vepër të rëndësishme, një vepër të fuqishme dhe të vështirë në gjuhën shqipe, në mënyrën më të mirë të mundshme. Apo her pas here ajo ka nevojë për ndërhyrje apo për të kërkuar ndihmë nga dialektet, qoftë toskërisht apo gegërisht. Dy janë veprat me të cilat jam marrë bagi shumë dhe prej të cilave kam pas frik, ta të në fërgja frik, nga originali. Është Kadareja në slovenisht, për i vëjthur, sepse tja prezentosh një publiku lezuës, që ka një tradit në fillë të lezimit, si lezuës i sloven, tja prezentosh Kadarejën, me gjithë ato stresimet e ti artistike, letrare, stresimet e ti që është sociologike deri në ato filozofike më të pëlla, e prezentosh një lezuës i sloven nuk është e lehtë. Para se gjithash, se lezuës i sloven ka pasë mundësi mjaft të lezoj për Kadarejën, por jo për i Kadarejës. Për i Kadarejës në slovenisht, deri në bëndën e thyrë, është botua romani Generali i Ushtrisë së Vdekur, i përkthyer diku në vitet e 70-ta, por i përkthyer nga gjuha frange, pra përkthimi përkthimit, që nuk është mirë të bëhet personalisht në letërsi, dhe prindit e thyrë përkthimi i parë i drejt për drejt i Kadarejës në gjuhën slovene. Pra, ka qenë një roman, në për i lëthur, ka qenë një prej atyre romanëve të cilëve u jam frikuo, diqysh, si përkthyës të paraqes, të paraqes opinionin slovene.
Ai që mendojnë se gjuha standard nuk ka nevojë për dialekta, e gjithë shka din, por nuk e din që është natyra gjuhës dhe shka është gjuha vetë. Standardi është një formë për komunikim të zakonshëm zyrtar, por baza e gjuhës standarde janë dialektet, dhe dialektet edhe të formit, janë edhe të formit të rëndësishme, nuk janë vetëm dialektet. Ne kemi dy kri dialekte që të dyat janë Shqipe, të dyat i përkasin gjuhësonë, të dyat i flasin shqiptarët, dhe të dyat janë të rëndësishme po ajë sa njëri dhe tjetëri. Nuk ka këto një ndryshim të madhë. Natyrisht mund flitet për një traditë para prake se ishte ma zhvilluar në këtë dialekt, apo ma pak i zhvilluar në dialektin tjetër. Por të dyat janë Shqipë dhe kushdo që do të mendoj ndryshe, dhe më hënë është në rrugë të gabuar dhe mendimit i është i papranueshëm. Në çështjen e përkthimit të vargut, sidomos të vargut me trip, vargut matur, atëherë gegnishtja ka përparësi të mëdha. Sepse gegnishtja në natyrën e vetë nuk e ka numruar gjitha zanoret si rokje. Shumë fjalë dy rokshe që dalin në standard, në gegnishtje janë një rokshe. Për shembull, nan, bab, rrug, pem, pemt. Mjeta shkunte pemet, fishta shkunte shoket, por aja nuk bante rokje. Në trung të vargu, do më në mes vargu. Kështu që në qovë se po i lejo vetës të marë një shembull, është një dhe troke që i këngët krishtnike. Pse bre burë me mqit në këtë fusht me danit? Në qovë se shikojnë në rafshin, do më thonë, e zanoreve, sepse dhe zanore, normalisht që duhet bëjnë një roke. Ky varg del dikun 14 rokesh. Por është dhe thrakësh, sepse as fushë, as burë, këto të gjitha janë zanore që nuk ndihen në tekstin gjegë. Në qovë se do të shëndronim në tekstin standard, në gjuhën standarde, atëre natyra vargu do të nëronë dhe krecisht, edhe nga një dhe thrakësh do të kalonim në një 14 thrakësh, si pas taj nuk do të ishte as heksametr, nuk do të ishte as një dhe një me thrakësh që ishte përdorur shumë, dhe më thonë, nga kryusët dhe poetet shqiptarë, edhe sidomos me një metro kështë ishin përkthyrë disa nga kryveprat e letërsisë botërore, si që janë Iliada, Odiseja, Komedia Hynore. Ne, vargu një metro kështë kemi tashmëtonin, sepse kemi një traditë shumë të madhe të shkrimit, përdorë fishta, përdorë mjeda, përdorë poradeci. Ishte një vargë, si të themi, i vargut artistik, si dëshmi se letërsia dhe poezia Shqipe të mund kishin arritur një rafsht të lartë të ekzistimit të saj. Por, unë për shembull në përkthimet të mia, menoj ndryshim të vogël, përdor gjithnjë domethënë gjuhën standard, sepse numri i lexuesve është më i madh. Por kjo nuk do të thotë se nuk kam përdorë dhe më honë paskajorën në format e gjegnishtës, sepse paskajore, si kur thoshtë dhe vetë qabe i madhë, është një mënyrë që ofron një të shprejur shumë më të veçanë se sa format e tjere ose mënyrët e tjere të foljes. Sepse letërsia nuk ka nevoj për kufizim, këmendimi. Letërsia, tekst letrar poetik, ka nevoj për një shumësi mendimesh, sa ma shumë që është e mundur. Pastaj i lexuesi ose dëgjuesi sipas përcaktimit të vet do t'i jap këtë kuptim, një të dytë, një të tretë, një të katërt apo disa kuptime të mundshme. Përkthimi vetëm i rehatshëm nuk është. Vetëm me rehatin s'ka lidhje, si më thon. Është sfidë, është e bukur luftë, a betejë. Nuk mundesh më thon që unë po ulem e po përkthej normalisht për çefin tim, pra që ka lidhje ajo areola e dashnisë, më thonë, por prapë se prapë ka ato fështirësit e veta, ka shtigjet e veta, ka ato humerët e veta e tjere tjere. Edhe këtu për fjallin, në përgjithësi, për fjallin e rahati në përkësim është e fjallin nuk dëzënë vëndëfare, po standarti tuk e nëse është diçka fiktive, në spehim politikë, thjeshtë në nuk një plëtson kërkesat se në përkëthim, sidomos sa i takon disa
elemente regjisore që janë shumë të rëndësishme në përkthim edhe në qoftë edhe në gjuhë, në të folurin e përditshëm, në tekst etj etj. Pra edhe në aspektin estetik fjalës, jo vetëm në aspektin funksional. Të mos me plotësu kërkesat, atëherë unë detyrohem me mërhy në gjegnisht në Artojza, se në fakt gjegnishtja është ajo që unë si jam një partizan kështu klasik, ose me thanë që vetëm gjegnishtja, vetëm gjegnishtja, në të snishtja është e bugur, po standardi e diçka kretë tjetër. Standardi, pavarësisht se ka, po thonë, bazën elementit tosk, por është një qërregullim i ose qatrafilim i gjusë, edhe të snishës vetë. Gjithësi, si përfundim, unë me fjalë më intereson, funksionalisht, edhe estetikisht, me të paktën paskajoren. Edhe disa fjalë që janë, sidomos në timu, unë jam shumë nërthojza radikal në aspektin e ritmit, melodisë, timuit, të gjusë, edhe në timu, jam e dituhun për e herë me përshi fjallë në gjegnisht. Në përfim standarda si me bëdë dyre dhe shpis, në me thanë në më përfim e herë më banë dhe shkollës. Nuk ka në ignaci artistike, të skrishti a gjokët tjetër, që ka një estetike të vetën që është sublime, e në poetik të vetën. Dyre standarde është vërfim për shkak se përdoret vetëm në nivele mediatike, edhe është vërtet masisht sepse nuk e ka lidhjen burri i morën me popullin. Do të thonë, nuk arrin në hyrë fazologji, shprehje, treja, etj. Etj. Po ta vënë re, te një emision në një kanal i komercial në Tiranë, emision komik që i rikopion deri diku Xeli këtë italianë, në një seri, do të thonë. Raporti që është me standardit dhe me dialektit është në të racist. Dhe me thonë, sa që diku shkët dialekt të i programën, është të bënë me qesh me monstruositetin e vetë. Kurse prezentusja që është njëri normal, dhe me thonë, e moderatorja, e moderumja, ajo fritë standard, ajo profetëson njëri normal, dhe me thonë, kjëtë parim, e tjere tjere. Të tjerë janë monstra, dhe thonë të asin dialekt, në ko që kja është i përqasi raciste që standardi ka ndaj popullit vetë, të thonë që unë jam gjurë heqet, unë jam të vërteta dhe jeta, nërfojza, kurse dialektit janë forma karikaturale dhe monstruoze të qenjes popullore. E në fakt, është ka e bekun dhe ta. Dialektet dhe gjuha standarde janë tre variantet e një gjuhe. Dialektet normalisht që janë visare, janë pasuri komtare, në qojnë deri të Pellazgut, të Ilirët, të origjina jone lashtë, dhe nuk mund të themi që gjuha standarde është më lartë se sa këto të dyja. Të dy dialektet japin gjuhë standarde. Doja të veçoja diçka, sepse në momentin që është bërë standardja, mendohet që ka bazë toskërishten. Dhe është lënë pas dore gjegnishtja. Nuk jam shumë e sigurt nëse në të vërtetë edhe toskërishtja është e pasqyruar plotësisht siç duhet. Edhe normalisht që gjegnishtja është lënë shumë pas dore. Bie që të jetë qytetruar, emancipuar një pjesë, një dialekt dhe një dialekt tjetër të jetë lënë në gjendjen e saj, gjendjen e tij deri arkaike, nëse mund ta quajmë, pavarësisht se është gjuha e vërtetë e shqiptarëve. Në mesjet dy dialektet nuk kanë patur shumë diferenca në mes tyre. Le të kalojmë tek përkthimi letrar. Nëse themi gjuhë letrare, gjuha e është gjuha e letërsisë. Shpesh ngatrohet gjuha standarde me gjuhën letrare. Kemi edhe këtu ndryshime mes tyre të dyjave. Por gjegnishtja ka një veçori sepse ka një traditë letrare. Dhe po ta shohim që me Fishtën, me Gjenin, pa përmendur dhe humanistët e shekullit 15-16 që dhe ata kanë shkruar, kanë menduar në gjegnishtën. Por ndërkohë kemi Martin Samaj, kemi edhe një plejad autorësh të tjerë shkodran që kanë dhënë kontributin e tyre në letërsi.
nuk them në gegnishtet, por në letërsi. Pra janë përpjekur me veprat e tyre për ta emancipuar dhe këtë pjesë të gjuhës dialektit geg. Në këtë moment që gjuha standarde është ajo e liçshmja që duhet të përdoret në tekste, duhet të përdoret në institucione, në media, në letërsi beso. Standardi ka rezultuar 100% i aftë për të përkthyer autorën dhe më të mëdhenjt, që prej autorëve të themi të antikitetit, letërsinë klasike, letërsinë moderne, letërsinë bashkohore, të përkthyer me standardin e gjuhës shqipe, jo thjesht të 72, siç se në një farë mënyrë standardi ishte sprovuar që nga të themi nga maketi i drejtshkrimit mjaft përpara 72-shit, e ka sprovuar veten dhe me standard është përkthyer një mal i madh, i stërmadh i kryeveprave të letërsisë botërore. Pra, del jashtë gjyshimi që standardi ka rezultuar plotësisht i aftë për përkthimin e letërsisë botërore, kryeveprave të saj, që përkthyesit e mirë të kujdesshëm ose ambicioz në standard shpesh mund të ndërkallin me mas dhe me kujdes elemente të gegnishtes, kjo është e dallueshme të mjaft nga përkthyesit, por janë thjesht elemente që nuk themi nuk cenojnë standardin. Fjala vjen, unë kam pas përdorur që shatër në vitet e 10 të themi formën si me thënë. Si me thënë është një lloj, është paskajorja e hequr, apo jo, po standardi e mban. Do të thënë ka disa situata që standardi e mban, po vetëm kaq. Nuk ka asnjë sprov që jo unë, po as kusht tjetër nga përkthyesit serios që të ketë bërë rvatje të bashkoj standardin me gegnishten e tjere tjere është. Do të ishte si ajo situata që thot Fishta që nuk është as kalas, pelas, se si e thot atë, as gomar, nuk e di, po që thot është si gjuhë mushkut. Do rezulton e një gjuhë mushkut, ndërsa vetë gegnishtja sigurisht i ka ruajtur aftësit për përkthimin e letërsisë. Ka prova tani më të botuara, që janë bërë dhe në ato vite, të themi përkthime sirtari, që janë bërë gegnishte dhe që janë të shijueshme, shijohen, lexohen, receptohen mirë, pëlqehen, por jo në kuptimin, si thash, të ngatrimit të standardit me gegnishten. Elementet veçanta, sigurisht, në kuptimin stilistik mund përdoren mjaft mirë. Problemi më i madh kulturor që ka Shqiptaria është kjo mbivendosje ose kjo skizofrenia mes gjuhës medjave ose të mjeteve të publikës edhe gjuhës së jetës përditshme. Nuk besoj se ka një popull tjetër që ka kaq të ndane, kaq të skizmune, po kaq skizofrenike raportin mes. Ka degë të përkthimit letrar në dy universitetet ose në paktën dy universitetet që janë kryesore që kanë të bëjnë drejt për drejt në letërsinë të Tiranës dhe të Shkodrës, kanë traditë ndërkohë. Në qovë se ka një degë të përkthimit letrar, gegnishtja duhet të ishte pa tjetër lëndë, kras lëndëve të tjera. Ndonjëherë vendos vetë natyra tekstit, ndonjëherë është e rëndësishme autori. Për shembull te Gilgameshi, meqense autori nuk dihet, domthonë ka vendosur teksti. Te këngët e Nibelungëve natyrisht se ka vendosur para së gjithash rëndësia që ka ky ep në gjuhën gjermane dhe që bëri domthonë ndikim edhe në letërsitë e tjera dhe çmohet si një kryevepër e letërsisë. Shkrimtari vet, edhe poeti vet, është përkthys. Që të më thanë me këtë? Në momentin që ka një frëmëzim të saktum, frëmëzimi është, në tjetë, pra është abstrakt të saktumisht. Po vërësi sa e lexon rreth rrotull,
lexon me sy. Ajo që bën ai ose ajo është më përkthyer në fjalë tashmë, pra me hell në form. Është ndoshta frymë dhe me hell në form. Por në këtë kuptim edhe shkrimtari vet është përkthyes. Tash më ka lutë pyetja jote, një përkthyes i mirë, a duhet më kanë lexuar si mirë? Po tjetër që duhet më kanë lexuar si mirë. Lexuar si mirë në kuptimin e plot fjalës, jo lexuar si mirë me lexuar 7.000 libra, 10.000 libra dhe me mush hard diskun aty. Dhe nuk është kjo çështje, si më thonë. Çështja është te filtrimi i diçkaje të caktuar. Nëse dije normalisht është funksionale, s'ka si me kenë thjesht dije që e lënë sërtar edhe e hapë kur ke nevojë për me marrë diçka, për me marrë një qelës, për me hapë i deri, tjerë, tjerë, po edhe i vetë i qelës në fakt është funksional, hapë diçka. Në që ose e lënë aty, rrenë aty, thjesht me ledzu, për në funksion të dijes, jo. Dhe kjo dije mësë në manifestohet edhe në përkësim. Manifestohet ka shpirtin e vetë, me fjallë ka thelbin e vetë, esencin e vetë, për më shpërfaqa aty. Për. Kjo është edhe lexuesi i mirë normal që të ka parasysh këtë. Kur tham lexuesi i mirë, dhe me thanë që është i përqëndrum të esenca e diçka e caktuar. Jo, si me thanë, vetëm të forma. Forma është absolutisht shumë rëndësishme. Të dyja shkojnë paralel. Esenca, përmajtja, forma. Po duhet të njohin gjitha këto. Pra në përkthyesi është, më thanë, është një unik stepet, me dosh me folë me fjallët e Hermann Hesse, ose me titullën në romanit ti. Pra ka shumë beteja me ba. Pra ne duhet tjetë ledzusi mirë. Në kuptimin e plot fjalës, në këtë kuptim që po tham unë, normal për atë kam vështirësi që kam. Autori ka përparësi para gjitha vaniteteve të përkthyesit. Autori është krijuesi i tekstit, përkthyesi është rikrijuesi i tekstit. Unë e kisha e kam fatin e bardh për me përkthy vepra për gjallë të autorit, kështu që munda dhe mund t'i baj pyetje autorit. Dhe në kësi rastesh, shpesh zhvillohet një miqësi me autorin. Jo i mirë është rasti anasjellët, dhe me thanë se përkthyesi përkthen veprat e një miku për shkak të miqësisë. Shumë vargje të fishtës, që fishta dëshmojnë, sikur edhe mjeda dhe të tjerë për adeci, dëshmojnë dhe më hënë njës të jashtë zakonshëm të vargut. Po, në qovë se ne i lezojmë si tekste dhe synojmë të shëndrojmë në gjuhën standardë, të më hënë në shqipën standarde, atërë teksti hum për shumë elemente, sepse i hum theksa, skemin e theksa ritmik, hum për strukturën e rokjeve. Janë punë dhe më thonë që vetë vetivët të dytërojnë që ti përbash një parimi për një arsye ose për një tjetër, ose të heqish dorë prej një parimi që nështë në rafshin letrar, shpres edhe poetik, janë shumë, kanë përpasit më dhe më në shumë transishë. Në gjose e banë në si zanat, o njësish për një kërkese që ka tregu, që ofën përkëti letra bakalli, kërkët, ose janë ta përkëthimet që ti i banë për qef, dhe këta i banë masanej, që u njësë gjithmonë për tekstit, nuk po të banë as autori, as i sen, bërë dhe tekstit që të fret, ashtë të afu se ashtë një lanë që danë më shnru në gazë. Të marëm një prej, vetëm titullin e njënit prej romaneve të autorit të njohur nga trebat Jugoslave, Ivo Andrićit, që ka qenë dhe nobilisti vitit 1960, i përkthyer këto vitet e funit në Shqip. Është romani Ura mbi Drim. Në Shqip ka ardhur ky roman si Ura mbi Drim, Drimi, si lumë që ka lënë në për troje shqiptare. Mirë po. Gabimi është në vetë romanin. Andrićit shkruan për një lumë krejt tjetër që është në Bosnjë, që quhet Drina e jo Drimi. Kështu që përkthyesi e merr në mënyrë teje të thjesht atë tematikë të përkthimit dhe duke mos e njoft aq mirë gjuhën prej e originalit, ai e barazon këtë gjë.
praktikisht nuk është problemi i barazimit të një emri, të një toponimi, apo të një emri të një lumit, por është një problem tjetër këtu, sa i fjet për popullin Bosnjak, rreth atij lumi e nëna parasytet në përkthim praktikisht si tishte për popullin tonë rreth lumit Drin. Pra, këtu në parasitën shumë zona, dhe më thonë, tepër në mërë të thjesht e marën përkëtimin, sikur gjithë kush që e din një gjuhë, të huaj edhe madje jo dhe asë mirë, mund të përkëthej në Shqip. Autori ban një zjedhje. Ban një zjedhje edhe ajo zjedhje duhet, dhe më thonë, të dëshmoj se ka shku në të mirë të tekstit i cili përkëthejet. Ndalim të epi Gilgameshi që unë e kam përkëthyre dhe ka, dherë me tash, ka tre botime. Dy ka në Tiranë dhe një ishte i parë, ishte në Prishtinë me që u bëmë 1981-shin, nëse nuk e ka bëjt datë, 84-shin. A ishtë një tekst i hartuar paka shumë 4.000 vjetë për parë. Dhe më thonë, ti ashtu je larkë përsa i përket një kodi artistik, kulturor, gjusor. Unë nuk e kam përkthyer nga originali, se originali nuk e di, por e kam përkthyer nga gjermanishtja. Edhe pa dyshim se gjatë përkthimit që kapsuar epi Gilgameshit nga gjua originali në gjermanisht kapsuar. Pas taj pësimi dytë dhe të jetë përkthimi ti në Shqipën, në gjuën Shqipën. Një përkthyes letrar gjithmonë vjen nga fusha e shkrimeve. Unë për shembull i kam paralel si krijimin autorial edhe përkthimin. Besoj se është më tepër shtys e mbrëmshme se sa të jetë një shtys komerciale. Do ndalem pak te kjo pikë, sepse po të shohim sot pothuajse në të gjitha rrugët mund të shohësh që thot përkthejm materiale nga frëngjishtja anglisht ke një sër gjuhësh të radhitura. Ndërsa, tek përkthimi letrar gjithmonë ka kërkesa të tjera, është specifike dhe komunikon vetëm me shtëpi botuese për përkthimin e letërsisë. Pse u ndalet te kjo pjesë? Një përkthyes që përkthen tekste të zakonshme, mund të jenë juridike, të fushave të ndryshme, ka një shpërblim ose një pagë shumë më të mirë sesa një përkthyes letrar. Në këtë pikë, besoj se është problem pothuajse në të përgjithë përkthyesit që janë në Shqipëri, sepse një flet A4 maksimalja mund të shkojë deri në 5 euro. Kjo është diçka deri dhe problematike që duhet të jetë në vëmendje për të kapur të paktën standardet e BE-s. Besoj se jemi drejt asaj rruge për të qenë në një hap me botën. Shpesh lind pyetja si duhet të jetë një përkthyes. Çfarë elementesh duhet të ketë një person i cili përkthen për të quajtur përkthyes i mirë, për të quajtur përkthyes profesional, për të arritur që të kthej veprat në formën më të mirë në gjuhën shqipe. Në radhë të parë përkthyesi duhet me zotnu për bukuri gjuhën e vet. I duhet një kulturë gjane gjuhës dhe letërsisë kombi ti. Po aq e rëndësishme është njohja e thellë e gjuhës nga e cila përkthen, jo vetëm e gjuhës, por edhe e kulturës, historisë dhe mendësisë kombit nga letërsia e cilit përkthen. Përkthyesi duhet me kenë gjendje me dallu mes veçantisë gjuhës autorit dhe shprehjeve specifike gjuhës nga e cila përkthen. Kështu fjala vjen, nuk duhet me gjetë në një formulim të kërkuar me të pispillosun për shprehjen e zakonshme idiomatike të shqipes, nuk pi ujë apo me morin qafë. Përkthyesi poezi si mas meje duhet me kenë gjendje me shkru vetë poezi, nëse nuk është i aftë me shkru sonet, le ta braktis përkthimin e poezisë. Përkthyesi letrar, pa tjetër duhet me përftu në gjuhën e vetë një tekst letrar, si kur ta kishë shkru vetë autori, e jo një përkthim.
Nga ana tjetër, përkthimi nga gjuha dhe kultura huaj si masmeje duhet me pas njësi puhi gjuhës dhe kulturës nga e cila përkthehet. Përkthimi shqip-gjermanisht mendoj duhet me rujt njësi petktoll shqiptar. Përkthyesi i mirë duhet me kenë gjendje me fol me zana të ndryshëm. Një poezi e Zef Zorbës flet me zakrë kput ndryshëm nga zani me cilin flet një poezi e Mihal Hanxharit. Nëse poezia Zorbës tingëllon një lloj mat Hanxharit, do me thanë me zanin e stilin vetjak të përkthyesit, përkthimi dështoi. Funja, përkthyesi i mirë, është ai që përkthen lirshëm sa ka mundësi dhe besnikërisht ndaj originalit sa duhet. Përkthimi nuk është një diçka e lehtë. Përkthimi është një aktivitet, një punë e vështirë. Sepse nëse marrim shembull Gilgameshin ose këngët e Nibelungëve apo ta marrim për shembull këngën e Rolandit që e ka përkthyer Gjon Shllaku, është një përkthim ose Bukoliket, është një përkthim i mrekullueshëm. Gjoni ishte një mjeshtër i madh. Dhe po që se dikush nuk e din se kush e ka shkruar këngën e Rolandit, ose cilës letërsi i përket, ai e merr atë si krim të letërsisë shqipe, dhe më thonë. Po ashtu edhe vepa tjera që ka përkthyer. Iliadën, në qovë se dikush nuk do të adinte se është e Homerit, edhe merr të lexoj shqip, botimin e parë, gjegnisht për shemu, atëre, gjithçka mund të mendoj, po se nuk i përket letërsisë shqipe, atë nuk do ta mendoj kurrë. Sepse ajo bëhet e letërsisë shqipe. Unë, kur e kam takuar Gjonin një herë në Shkodër, po këtu, e i thash, kush e ka prishur vargun e tretë të këngës së 24 të Iliadës e Homerit, pse thash, si është prishur? Sepse aty është një përfitërim i jashtëzakonshëm. Gjumi që tretë kujtesët, të me thonë, ti me këtë vargë, me këtë formë si ishte në botimin e parë gjegnisht, ishte një vargë që të vënte para një pafundësie mendimesh e kuptimesh. Se është gjumë që tretë kujtese, do më të në gjumë, je dhe nuk je, je i vdekur dhe je i gjallë, të dy atë një të në kohë je. Dhe e kishim shëndruar, tha, edhe unë jam nga ta që e kem, bashkë me ta që e kem prishur këtë vargë. E këtu është puna, do më thonë, përkthyesi, për të mos e gjatur, përkthyesi duhet ta di detyrën e vetë mirëfillit që a banë. A i sjell një mesaj artistik, po jo mesaj thjesht. Nga një strukturë gjusore, që mund tjetë kresisht e ndryshme nga jo Shqipja, në një strukturë përkaci gjusore, së kur është aja jona, gjusone. Dhe nuk ka për qëllim dhe me thanë që tjetë besniket të përmbat gjithë shkaj aty, por ta kryoj një tekst e cili do të ndikoj artistikisht të lexuesi. Jo si informacion, se ne për informacion e kemi historinë, e kemi kronikën, e kemi format e tjera. Letërsia nuk ka këtë qëllim. Njërisht, këte shumë njërës ta nuk e dinë. Letërsia është artifjales. Në atë qasi, ne harrojmë se është artifjales, ne bëjmë diçka tjetër, po jo letërsi. Edhe shkrimtari vetë, edhe poeti vetë, është përkthyes. Që të me thamë me këtë? Në momentin që ka një frëmëzim të saktum, frëmëzimi është, në tjetë, pra është abstrakt të sakonisht. Ove se i sa e lexon rrëth e rotu, lexon me sy. Ajo që bën aj, ose ajo, është që me përkëthu në fjallë tashma, pra me hellë në formë, është në është atë frëmë dhe me hellë në formë. Pra në këtë kuptim edhe shkrimtari vetë është përkëthysë. Tesh, me kalu të pyjtë e ote, një përkëthy si mirë, a duhet me kenë ledzu si mirë. Pa tjetër që duhet me kenë ledzu si mirë. Ledzu si mirë në kuptimin e plot fjallë, si jo ledzu si mirë me ledzu 7.000 libra, 10.000 libra, dhe me mush hard diskën e duhet. Nuk është kjo qeshje, se më thamë. Qeshje është të filtrimi të qkaje, të saktu me. Të dije normalisht është funksionale, s'ka si me kenë thjesht dije që i lenë sërtarë dhe hapë ku kej nevojë për me marrë një qka, për me marrë një qelës, për me hapë i dere, tjere, tjere, po edhe i vete i qelës në fakt është funksional, hapë një qka. Në qo se i lenë aty, rejnë aty, thjesht me ledzu për në funksion të dijes, jo, edhe kjo dije mësë në i manifestohet edhe në përkësim. Manifestohet, ka shpirtin e vetë, me fjallë ka thelbin e vetë, esencin e vetë, për me u shpërfaqë aty. Ka dhe një veçantë tjetër këtë libër. Në Prishtinë kur u prezentua, u lexuar brenda natës
dhe dëgjoja të nesërmen që diskutonim në tavolina dhe tonin Eduardi nuk ka lindur në Francë, por ka lindur tek është nga një fshat të afër Prishtinës. Të vërtet nuk është se është janë problemi i Eduardit që e ngrin që e bënte atë krahasimin, por në të vërtet ishte ajo dhuna që jepej në libër që përshkruaj, ishte i forti në familje, gjithë familjet shqiptare mendojnë ose e kanë një lloj mentaliteti që vjen që e ka një të fort. Ishin përsëri këto përshkrimet e varfërisë. Ne Shqipëria, Kosova, kalojmë një krizë ekonomike, por një krizë jo si kriza e botës, sepse ata e kanë kaluar, janë në standarde të tjera, është një krizë ndryshe. Tu ka edhe një moment fantastik që do komunikoj shumë mirë me lexuesin shqiptar. Në momentin kur ai shkon dhe shënon emrin te lista për të marrë ushqimet për familjet që mungonin. Lista për shqiptarët besoj edhe në fshatra edhe në qytete është shumë e pranishme. Edhe një problem tjetër që më pëlqen që ta kap që është e ngjashme me shqiptarët është momenti që njihet me Sabrinën tek shkuesia. Por të gjitha martesat të Shqipërisë, domethënë e kanë të gjallë akoma shkuesin. Prandaj them që është një libër që me lexuesin shqiptar do të përshtatet shumë ose lexuesi do të gjejë vetveten në një formë që ai s'e ka menduar kurrë që do ta gjente. Më mend si disa për një shkrimtar tonin shumë famshëm. Po jo. Për më të mirën fama nuk është, si më thonë që i më i mirë. Thonë që ky autor shqiptar rrin më mirë në gjermanisht se sa në shqip. Në fakt ka atë vërtetësinë e vet. Kurse Anas Jaltas, për shembull, po flas për gjermanishtën edhe për anglishtën, që kanë pas eksperienca të tilla. Ka ndryshime të fuqishme sepse ka strukturë krejt tjetër e para. Ka çase ndaj subjektit edhe është krejt tjetër. Të pas parasysh qasje, si më thonë, përbën nëshimin qasje në subjektit saktum, jo vetëm gjusishte, ose estetikisht, por vetë intelektualisht, vetë në aspektin e frims, pra, se si qasje shti kësaj gjaje. Si mas meje, duhet me i hapë syte me pas parasysh tanë thesarin e letërsis Shqipe, por Adeci me Sadion nuk ka shpërkthy heq, gjithashtu edhe Kuteli e Mjeda. Vetëm nga kategoria letërsisë klandestine, gjatë kohënave gopzeza diktaturës, ka material sa dush. Edhe në letërsinë bashkohore, ka mjaft material ku janë përkthimet. Fjala vjen të Ridvan Dibërs, Ardian Kyçykut, Gazmend Krasniqit, Moj Komzeqos, Anton Pashkut dhe mjaft tjerve. Shumica butuzve dhe përkthyzve të huj, për fatkeq, ka një adet, jo për hajër. I kanë parasysh vetëm autor zyrtar, do me thanë, një karusel kufizum emnash, gjithë një të njaj. Ne mund të themi në kuptimin shkencor të shkencës që studion letërsinë që letërsia e një kombi varet, ka lidhje shumë, madje varet edhe nga përkthimet që bën ai komb. Një komb që ka përkthime të mira me cilësi e më ratë mëdhenjë kërë e vepra, ka dhe shanset, ka mundësit, ka avantajet që të krijoj dhe një letërsi të mirë. Në situatën e letërsisë shqipe që ne e dimë me specifikat e disa vonesave, flasim për letërsi, jo për tekstet fetare, për letërsin që e quajmë refleksive, të përdor termin shkencor, ajo letërsi është varur dhe është krijuar në ndikimin e përkthimeve. E para do të jesh më në letërsisë, më thonë. Letërsia është ajo që vjen te ne, nuk s'kena atë forcë, më thanë, për me shku të letërsia. Pavarësisht se bëjmë përpjekje, edhe shqyrë që është ke përpjekje. Po flasim gjithmonë për përkthimin artistike, për përkthimin letrar, edhe për përkthime të tjera, po kryesisht për këtë lloj fushët, do jesh brenda kësaj. Atëherë do ta kuptosh, a je apo si, a vjen ngacmim për përkthim apo jo. Të zë që thashtë se cili ka ato fillimit e veta,
Unë kam pas këtë lloj fillimi dikush tjetër ka atë ngacmim, por prapë se prapë thelbi është i njëjtë. Thjesht forma ndryshon. Këshilla që mund të jap janë dy gjana, por do të përmendem një tretë që nuk ka këshill, por është thjesht fakti se ku jetojmë ose në çfarë rrethana jetojmë në lidhje me përkthimin. E para herë që më përpjek më ban një me tekstin edhe me atë që ka thuhet. Për me kuptu më mirë. Përkthimi vetë është një akt kuptimit. Përmirësim në kuptim. Pra ne thashi, kur kam fillu me përkthy, po dhe sa dhe kësaj lidhe, kur përkthej, unë mundohem me kuptu më mirë. Pra të bahen, të përpichen të bahen një me tekstin e para, në që se e ka në të lojnë në cëmini. E dyta, leximi cilësor, me gjithë se ka përmje, përkëtimi me nga matë në njëshme të Shqipë, po prapë cilësia është. Tërë cilësia nuk është diqa që bëhat me kompromis. Cilësia të jeshtë është, në që ose e kapë në regullë, po të në topë për me e kapë, se më thamë, të në topë për me e njoftë. Në që ose kemi të drejta autori, për një përkëthyës kemi të drejta autori për një autor. Në këtë pikë, lidhja e autorve me shpit botuese, nuk është turp që ta them, sepse është editur tash, është që autori do të shkoj dhe të paguaj lek, para për botimin e librit të ti të shpia botuese. Tani, kjo është një pjesë no comment, të drejtat e autorit në këtë rast nuk i ka autori, por i ka shpia botuese. Atëherë është një çështje që nuk e di do ke zgjidhje apo jo, por është një çështje me pikë pyetje, se si do shkojmë punët në këtë pikë. Në botë, të drejtat e autorit respektohen dhe ndiqen deri dhe penalisht. Teksti letrar që ka vetëm një kuptim, a e synon të jetë një tekst i thjeshtë edhe shkon jashtë pak a shumë del nga letërsia, se është tekst që shkon në shkenca tjera, në kimi, ti nuk mund të lash me dyshje, se mundet të kështu edhe ashtu, në matematikë, po ashtu nuk mundesh. Mund përdorish format në dyshjën për të cilë një rezultat. Por, nuk ka dualizëm. Kimia, formula e ujtë është e caktuar, nuk mund të ndrash. Letërsi, nuk ka regull të mirëfillë. Ka parimin në cilat mbështetet interpretimi dhe përkthimi. Por përkthimi po ashtu është një akt artistik, një akt dhe më thonë kreativ, ku dëshmohet aftësia, po marëm nëse më lejoni, po përmenë për Adecin për shembull. Unë njëherë nuk e kisha pasur kur në dorë përkthimin e parë të Eugjeno Neginit, të Pushkinit që kishte përkthyer për Adecin, por e kam gjetur në katedrën e gjuhës dhe letërsisë në Shën Petërburg. Dhe, po ju them se, që ka shkru në aty? E këndoj Shqip, lazgush për Adeci. Dhe më honë, këj koncept, të nëbjus gjithë shka, se Pushkini nuk mund të përkthehej. A edhe ashtu e rikënduar nuk ka dalë Pushkini në original, por i afrohet shumë. Kështu ndodhë dhe me kërvepat e tjera, dhe më që kanë përkthyre kukone, për shumë, kur e përkëthen Ona Karaninën në krasim me përkëthimin e parë, janë veprat e ndryshme. Dhe më thënë, këtu është aftësia e autori që ta shprej një tekst letrar në njërë artistike, jo ta përkëthej kuptimin, se kuptimi përkëthejt në një shkencë egzakte, nuk mund të kërkosh të njëtë në gjithë të letërsia. Letërsia është ka një natyrë tjetër. Mishë të dashër, këj ishte reportajë me tem arti përkëthimin letrar. Ritransmetimin e këti emisioni ju mund të ndisht një ditën e djel në orën 12:30 dhe gjithashtu ritransmetimin e dytë mund të ndisht një ditën e premte në orën 23:00. Unë ju lejo takim të shtunën tjetër në orën 20:45. Dera të herë, natën e mirë.